Yemi başta dance floor i festivalit Nova ku kanë ndodhur sulmi. Që përshin e prapa meje, ka shumë fotografi. Fotografi që cilat nuk kanë ndonjë shkrim, janë ata që janë vra, ndërko ata që e kanë bring home now, janë të kidnapuar ende nuk djetë për fatin e tyre. Vendi është me fotografi. So this was the dance floor or something like that? Yes. Okay. Christian. Fotografi. Yeah, that's your role. Ja, është përgjën, është përgjën. Veç për mja sharu paka shumë, festivali u kanë të umajt të shetë pjesët e tje. Kuj pa më herët fotografit. Lisa pjesët të kanë qenë këtu, ndërsa një armatosrit të Hamasit ka nërë dhe prej asë anë atje edhe prej asë anë atjene edhe i kanë rrasu. That were collected from this festival. Already we always go to Metcada because that's really but I'm not sure we have that's meje, prapa meje. Janë vetur e të djegura nga këtë festival.